Gata, baixa só. Olha, Cássio. Gopne. Këjtë është në regull kjo. Ideja jo të bëllim kome të shpërbly për këtë ide. Po problem është kështu. Qysh me ishti në avnin edhe orhanin me i marë për me e që ato 32.000 euro. Masa ne, unë e di shka bëj. O, me kip. Qyre, aty ne ju ka orë datimi se për më kesh 32.000 euro. E ja, mëre. Po më kalzohë një erë, vajvan. A ta shë kërëndë logikisht me janizë me kemë pej fillimit. Ma shë farë kërëndë e prit. Vec një sen mu po më intereson. Qysh me ishti këta dy me i marë parët për me? Pa, o pe kemë me kohë me ditu në ato, së kësha vetë, së kësha maltretë. Së kësha më gollaf. Ti dush me dita, kja të zyrën për shka kja, për gjithë shka. Pa, e kom bre, pe kemë po thoa kemë qelë, hale, për vujës, për vujës, për v E, tërët me lojka. Merdhe ideja, bëjtë. Ma e idejnë ti se tash merdhe ideja e mu. Ti sërbisht fleta, po? Pe që shjo, veke mune me bëzhe një mëriqa të në gatën. Në në kamë flet. Pa i mërzi pak në vjenë, për zare shumë, bëjtë. Ti mërzi, që mërzi biznisi është biznis, mësi përzi këto sanë. Me kuptush, po, veke. Po thuj dina? Uj. Që shi thojnë majës gjyponës. Magla. Që është? E, tepi, që shi thonë tepi? Ras kërstica. E, që e, dritës? U paljas. U paljas. Fek, kështu pja bojnë. Me shkut ishtash të ismeti, po? Të ndërtimi aty, po? Ujle t'jap një par teshat punëtorve, që t'ja teshna i punëtori. Edhe me reqezat e trak, jo qezat s'ka në shtymë dhe lezë. Ja, me shtymë. Aja traktorin, Fergusonin. I më të 533 beke. Se ata me Ferguson, betim për nëjtë të nditën, edhe... Fua. E bëta. E ka me mokë si bëzhë në beke. U bo, beke. Hajem, shyre qa po thëmë, u bo e pa durushme me jetu në këtë venë. Valla, po të kuptoj plëtsisht dhe s'kom qare, ej. A. S'kom qare pa ta bo një pytje palidhje, pse po thu? Qush pse po thu, pa dhe kjo pytje palidhje, pse po thu? A din ti qitë tatimi në prunë për lokal në karë 32.000 euro? 32.000 euro, pa ti pse e lishme të grumbullu? Qush pse e lishme, pa baba i ka fajet? Pse baba? Qush baba, pse baba, i patini fari ideje që neve së të mek nipat e nipit nuk në ngucim edhe na i shlyn dikur mas një dekada ato, i shlyn në hamon. I shlyn, valla, për qa ka lidhe që një nipat e nipit, ju tatimin shtetit do të mja pagu? Qashtos, valla, qashtos edhe unë i kumë thonë, për valla, i veç me rejnë i ditë, së përdi, shumë për lasdru, shumë për lasdru. Në plasdru me këj atë baba? Së po ka njëri as me qka me pagu, as me kur gjohi që? Me pare e pagu. Me qëfar pare? Me pare thata të buta. Orhan, mere pije vetë se nuk jam ka mujtë dyqysh me ta dhonë se mu kam pi durt. Tu kam pi durt? Thajt kanë me tu pi në ditë ganimet tona trakije, tu je pi ndrym të rjetë kur pëje. Edhe kome ta zbit pi rrugë, kome ta zbit pi rrugë. Po ma garje, hetë se puna i garje. Hajtë se diskutojnë. Saranda, vlo! Që saranda, jo! Haj, uf, shibja që lu! Baba, në kine shti në qantë për shia ta? Nije bre, baba taram! Taram! Vitiri? Shërde, shërde që ta? Taram! Ju prezentojnë fekër! Kusho, mëre vlo, kjo kush është? Kushasht, fika! Qojnë të fort mirë, po, qashtë në këtë, në këtë? Ua, ku jenë shpje morë, më dhe? Jo, që zdo me na u qka, po bësë pirovina. Vedim, ku i kim bëvt? Jenë shku mu në gjallë, në komunë. Se i paska puna i thënë atë kim bëvt se datë, shku më bëthi lomin. Ja, s'kem nevoj për të katunar, një bëllë kemë. Që shkja më rea, ti që buëm hërë, halë ku thujnë tani... Pojnë kur gjo halë ku mësë po me rakti, se veç aso arët, hajti. O fej, kur po fënjë që shtën me zeti për sëta papat e ujën kur gjës po kuptoj, që po thët? E mu se, ndër shumë njërë, e? Që, të përqafon e putë saranda, o fej, që po thët? Bobi, që i basko ka këtu. Që po thët?
Urhan, kër dje baba, thuj të të mga imrugat. Këm lojmet mira për juve. Qka pas ka bova ki i fikrim? Fika për martosha? I poshtër për martosha s'ki kalzua? Fik! Ja, kadal, kadal. Ja, kadal, kadal, po s'jom vesh! Po mena, s'jom vesh, jom pedende, s'jom vesh, po. Ja, më s'masht martu, me, adi ta shikon bo pare. Far, une lezëmi kom më martu atër kër s'kisha pare, kër isha varfan, ja. Që atër dhe isha të gjoj naj qik. Si s'ka vlasni heqe t'ja ufshi pasurin. Se tash, kër këllon po fare, heq! Aj, të fek, të heq, pas ta një loj, epse kost, kës peç, kë bile, ka me ta gjithë një nuset, jo, nuse, nuse, po nuse, që be, për të bëj, kër ta shet që këtë dagalli, ka bukall. O, allo, vishë në marzion, që da një omat mirë, se Orhani. Hek, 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 që shmëre si Orhani? E që është e poshtë rja ki gjithë nusën, unë nuk përti kur gjastu ke ku pasu ke ku më begini, sa? Uje, dhe bre, si ja ku gjithë, veç këmë bëja gjithë, ta bënë të tashmën... A, kemi ja, ki po, në të ardhmën e ofër, po, po. Ti krem? Pas ke bo pare, mi bo lëp dvirshle. Shumë, ka do një zë që kjo, ke e furt. Hadet kje shumë, hajde. Hik! E vëtja po! A, ki po mënohet, veç adin me po humar se shpirtin zënke ka, adin, kështë po mënohet më po zinik. Jësë po mënohet po shpirtin qashtë zënke ka. Po, po maksimus po më eksportojnë. Fikrim? Uja. Cka ko trejoj loqk? Valoj, Orhan, se... He ki qëtë të dvoglja se pëpëpishin. Qa po të shkim? Hici, po, po. Orhan, gëm ko, kur të vje bati, po. Thuj, lezëm lajmërohet me jenë, ha? A u morëm është, a shkëm në ndyre se një qinë mi puni këtë. U po, fek! Shto për qës, se për hupi u dhe... Që me rishtë të dhërë, ja? Që që të më këty, ha? A, mas për hupi të rogin. A dhe është, Rani, ja, ja. Zem ki më kallë, se pëdeshe të shqitore a këshis me abo këshi, sa përshkam pasurin këllëtët për t'hil kejt. Ku që shërran hajvani që shvull për t'ive? Qëtëm kofë, qëtëm kofë është me. Ku jeti koko që pej më nxjesi ta kumlon kombin t'i këtu tu, tu t'a dhe hen? Ska pos vak se u dosh me mjek mu me kombin. Porren, mërë, porren, valoj, porren. Hic porra, hic porra, ej, prej shpiz dëri që tu m'ka njek me kombi, dy kemi mështi me kombi, në kombi me zorë. Pse s'ja thershe policin? Ja kom t'i. Mas kesh një, zapo kesh një, valoj, nuk e dini që është me dosh tjeni, që është dashuria, se dini. Shac, që paret, ose që i themi në lekët, edhe që të të bënit folja një polic, pa e po që shkopjeshën dy fleta, të që, a i policit bënit folja shumë një fletër e ki gjemët një dvirë, tha, pët nifke, tha, apo bënd to më lalo që shto. Magistroli. Magistroli e dola, hajtë se që thë të oki, oki. Që thë të oki që tonë rrugë me të ardzu, po të kaldzaj. Pune me. 80 euro, 80 euro jënë 80 euro hajvan. Jo, ganimete, që e su për një dhe keqen, se mu ka bo lukë thi si mira që i reqë. Po bënëm, adi që ka bënëm? Bënëm fast food! Shdo bëni njerit fast food, se ja ka njës për të mena ongër edhe njerë. Keqë, dhe t'i anë veç, ka njëta me munalt. Rrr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 
hanë zënitën e ka hunger fik. Pse ty? Pse une se po m'fol që sa kohet të mosil rrëth robita. Nita jo une. Nita unë. Ishte ngrënë më shësë kemi. Edhe, pastaj, ishte ardhë. Nita, një kafe pritja ministri. He, babë qka poli? Ministri në shpëtoj. Në gjallëja? Ne me nëzirë, hani, ha? Po pici, moj një ta kafe, pici! Pici! A i rëllumë, djema. A blipi t'i kush? Fekua. Kush? Fekua, Fikrimi, Ferdinando, Fekalja, Ferdeuzi. Gjitha në një.
Po, ni për jëtë bëbabë dhe ni për spanjolve, tynve spanjolve që po upin total ka tët një. Lomi, a? Nije, be, une i thëmë për fikrimin, kyshkon e qek të lomi. Ve, ka erë, thële të mlejmë rotë me njerë. Qërë, që ka bodi, që ka vakin lomi. Po, ma mirë, ma dhe po se anë, ma dhe Nije, be, adin qysh. Veç po më janë fali dhe preqiti ministri që është shumë mirë i mirë edhe që i lanë kjerët e qeveris. Se të kisha rrebe kam në tokë s'kishin me të bepe. Ljondër, hanit, ljondër. Pici, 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 goja. Orë me ju nevru fekës, ha? Aj, du të mu nevru buhe. Shko thire. Labinat, shko bre thire. Kafe, pici. Bilde ti picis. Okej. A thue, qka po doj kamare? Valla zdi ba veç kogja seriosisht e tha, sin teatr. Mirdita zotri feka po mduhet. Qa po t'vyd? Nuk po m'vyn mu pi vyn avni lozonjarit. E ka bu ish formularit? Po, ish la, ish kredo, me thoni ish kolomoçke. Dhe për të sefari ja. Të sefari. Tarzan! Bajma, ju tuta, valja. Ej, po thot, me shku me prit e sefari ja. On, me shku me prit. Hajt du t'me prit mu. A denaj se kush jam un. Nipi, nipi. Po pici, mure ka, pici, dhe kuj këtë t'i kuja. Let t'i këtë t'i kuja, pici, pici. Zotin, kaldojau, kaldojau, këtë njësës po pritë. Jo, mërë, jo, i den me në vaku. A, pëse, asë të mbja që lënë, a? Jo, mëna fikrim. Po të ndzirë, prënziuri, batë. Tani shko një pak në të. O, fekë, po një komarë parët e trustit, 7 euro atë kujton. Po, valla se trustit, s'po dike tjetër pas për ta trust. Në që që abje thëmë, une e urej trustit. Hajtë dhe une. Që të thënë qika? Bac, që do me ta nëzirë penzionin që ta ka uzurpur Serbia, mëj, po 15% i duhe. Që 15% thot nuk është problem, 16% e ki, edhe babën e ki shudzoj e dizel lështë. Ja, më dhe njësë që bje kom të shpia. Hikik, veç më hargjit. Bac, puna është kogja e komplikume. O, e di o fik. Ja, lasë e de. Pa? Ja? Puna fort e komplikume, veç unë e kom njerin. Bre, veç a mundet? Shqipnije a mundet, foli. Feka s'mundet a, feka mundet gjithë shka feka me doshtë dhe njerin të amaran. Qka, në të veç që mujni njeri me të amaran. A mund, pas ka thonë. Metafor, metafor. Fikrim, Orhani Skovin, kush është taj njeri vla që mundet mi nxirë ato pare? Buzha. Ai, me Ferguson me ime të 533, adi që libre ke përskaj daj ora, përskaj shpijave të unë atër. Jo, vlas. Jo, që apatën prish kva që i dhe në bëbatë. Jo, që fan kujtohet mu. Jo, së nësë nuk kësë. Për që që, unë i me këjri, jo, në gjolli Miloradit, adi që patën orët pe i kninit. Nona veç ishtë ke vruen, pazora, e me mësteqeva. Ka bre, une me bashkëpunu me Serbina, me thonë në hollë ku nipi të rëhanë bobej, kur jo, kur jo? Ja... Ka dalë mazari mi hi, hollë, nështë asë Serb nuk është nështë kratë, boba hi. Ata për jollë e për i lirë... O fik, spjegoma pak që tashtë të se qëtojmë në diri, që tashtë të qëtojmë s'pi kuptoj, që... Ski nevoj mi kuptu, se tash ka njës me folë ta me atë gjuhën aty në... Që të riske? Ljoqka, po më pritë një pak që aty? U bo, fik! Kujdesu për vetën! Hajt, pluma të... Fik, nuk bon fik, mi rekar hani, me ndi halë këna bun hor, një pat e nipit, ani me marrë vesh lami, vjeni në vratë të tonë veç tu. Mirë dhe kjo, Allahi, 100 mjero të këshim pas mdela. 100 mjero? Ku pe din ti? Lami qa që i morë, Allahi, ju që është dëne. Jo, këma si ka marrë lami atër edhe na po, a shplikujem. A je i sigur që i ka marrë lami ato pare? Shushëm e sigur të shpia i këm gjej, i këm leon më tërës atë. A rekës i ratë që u lakë? Që po thume bo bërë Orhan? Paj be babës. O, kaldëni jo, a pihim në kësoj puna jo. Ne, fek, po i hinë kësoj pune. Pihim. Veqore, hej, mësë me ka të kërkullë, ta? Puna qëvarë,
Po ja u bi unë ndjerin këtu, të këshujim që apo thot, këshujim se ko gjavuni një. Fikrim, veç pak, këtu me pruna bjek në lokala. Na shtas bombes. Që po gjavoni dhe, po që të po cilë në ta gjithë ditën. Kërbe, lokal tajmin ke po në erë fundër të armiku ta, qka e të bërë fikrim? Ja, që ka kalua jo ku, oran, ta shqip demokraci, drejtate njeri, o ta nejk, ne i kem te kalua të sanë, na. Ta një edhe më sponsirim edhe i budget pe i EU, se... Hajde, fik, hajde, mirë, hajshko, hajshko, bjerë. Qështë do një, ha? Jo, po, hajshko, fik, hajshko. Vesh t'lupte, let jetë mes nesh. Ka që që? Unë mi ka zhu dikuja. Ua, Milen! E fiti kretop! Në të lepë, në bjamni në juje moj. E be fik, zemë më ndalë po është zotin. Të mërë me që? Aj. Që një mërëna, pritëm një mërëna zëtë. Pa që se të shkuna kjo lëpe, kari ve drejtë që? Shkoj, mija, nga, që të mua betin e pensionit, pa ka po me qilë në syktyne. Më, që, unë me qilë, pa e normal të ti më s'fon. Se unë s'flasi i që për shkiter. Unë e ti mi u thonë, shën e gojnë edhe më se hapni. Nit, apo të anë me të përbija? O, ha, brapo, mi e këtë qafi qëta të. Pse atë kanë hypë në qafi e në të bëfata pra në plajë ta? O, ha, bre. A din që ka një pifshi gumbë. Më së më shi. A Gjavne, apo mi largën qëta prej shtujt, a unë e lash punën? Vala, bre qik, ko që e prish kone fundi. E përdojnë bre qik, a jem, pisaj mirë. Bravo, bre të zanë. Dhe lunë të avnjua, a? Pici, kape! Pici! Pici vetë! Kuzhin jam. Ma në mreqis, falin down. U avnjua. Osh ne ti me fake one aty, ha? Qa po thot brekli? Pici kafe! Pici kafe! Kok! Finka! Tinka? Finka! Finka kok! Përhad! Arvuzha! Që një bosh bre? Nije bre, veç një që shumë bohën franquze. Boqa, djallim e ladinit. Glorodet. Po një që si që të shume, njësoj. Që një patë e një pit me bëz të bo me... Zvës. Kush e thiri këto? Unë. E, a hini të kush këtu a ju, a? Jo. O, Bekim, ma se kja një ta do këptë, një kove për ta pici. Pici. Unë ja pici. Me arda tje ja u pici gojen unë juve. U bo, bibisi biki. Hajde. Të bu të randa, o, Bekim. Qërë që tu tha fej ka i ki vitë sët për paradite, që? Që tu krej që të bila, tha e mas dit e ki tirat, me dhe bek mas dit e re, dha fok e re. Vala veç që të fejken, e kështë pas ju bëbis, tha qërë për 5 dit 30.000 euro, ha? Muarre, apo, më falj, që shto ty? Ja, Bekim, ka përbere, ja. Vala, është të këmi marë, për ty janë. O, bre, Bekim, zoti të natë mirat e bërë zëtë të shoma truptonin binë. Një Kosovë prej te jo bërë, rëpë e kemë rënafsh, e thmijës të në posë bëheri dhe, fërë të një njërë bëkim, po ka për mërë i se s'ka vë nevoj. Qështë mërë s'ki nevoj? S'ka mërë kur tamë. Po për kemë pej se përrej me fejkën asë për dija s'ko milonë, s'ko milonë. Mama, si s'pi mërë ju ditë, që për marë unë një dhe? Ti për mërë. Që? Sarandë, që kam thirë në telefon, që ka thë A, po oni me, se që me harru, po vjen bo qa o bekim. Bo, zha. Po dhe qa ta shunë e njësoj. Kus është taj që ka dunaj? Bo qa o bekim është tjali atina Miladinit. A, hake Miladin. Po dhe qa se e njësoj. Orë që bja pru këty në pëzionë dhe Jugoslavit. Nipat e nipit, marë dhët mjë ardhë. O bekim. Po për që atë tim që kome pagu për Bekim? O, Bekim, s'Bekim, qare 32.000 euro në karë për lokal. O, Bekim. Veqem shëllni, s'kini punë me to, mos përzini ku zho, orhan, hajtë të unë javja pare.
Jo, në arë sot mas ditën zyre unë t'ja. Jo, bëkem sa të pare tu asimi u qitë sot bukve po fryën shumë. Mije, da që vish më stuni masa ne ja, ne ja, këne, jas na i dha qori. Zotin arujt bëkem. Kush ka thonë? Kush ka thonë? Zotin arujt. Ti di sot i spiton t'jo rani. Si lytën valla bëkem su në arë kësa. Jo, më qëfar ti, qëfar pare, që tu m'ka nërë, ku m'po pare me hongër fërkuzoni me të 538 qatë e fejkë, qëfar ti. Nese. Ne, rimaj për veti. Hajt, hajt, se i ka. Hajt, u bekim. U bekim mua. Për cjellun ty me makinën 4 zëjam, se dhe? Dhe, plasim për akumë. Hec, pafshim shumë. Posh, familjen, kush e dhiri që do? Kush e dhiri? Qëre, hej? Ta oj gojnë. Falni, falni qëta. Hajde me le që shkonan të pojnë numërojnë a pare. Orhan. Orhan. Po shkojnë depo me pushu pak. A të vitë për kuni, a mu në zhve. Të kërësast jo. Vallohu me gjusht dalë. Vallohu. Dela bina. Jo zda vallohu zdalë. Vallohu me s'kanë më trakë. Këse kamiona me... Elë më faktura të vallohu gëtë pasha zëve. Këse me traktar jenë të një mjetë? Vallohu të këtë që janë të në tërë. Rëpë të nëzirë fakturë. Da, mamës. Po, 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 Kako fini? Kako pa i kima? Jeli, s kim treba ja ovde da se sretnem? Čau, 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 pa ga se te prešat. Pa čušte ja spet denča pa thata? Kudi vla une srbesht? Pa ti ja, falša, tere čtu negociata či banem, a kje ti srbi vrti? On, jo mi pa čkru kjo avnija, ma pa t'bo kje tekstem për menšu pa dam su. Pa që përmenë është këtë ditë, e që pa thatë? Po, gjetle të njëftimet është ty. Ska bërë me vete thuj me dhe qysh? Kuj ki? Shme? Hej, hajbana, hajbana. Qëta mje të vre? Qa pa thatë? Letru kartu. Letru kartu. Ma kak fa letra kartu glavonja, ne treba mi to. Ski treba ja ovde da sretnem? Qa pa thatë? Kje bezo shumë ratë, kabinat për ndo këty është të tjerë. Ma dhe pangojt më spekthen shqip. Ta e vre. Jela më pojela mbaçka jezika. Ha, lydëm për për men. Kur, shon me nona? Jo, jo, dhe maçka, lydëm para luftën se thërshin maçka. A, kur për neke me të huj. Qa pa thot? Qa, a? A? Ne, nishta, nishta. Dojti ti ovde. Labinat, ti ovde je ti. Ty pyll të thirë rabinot, meri edhe letër njëftime tona, dërzoja... Kalzoj, kalzoj. Hajde, vish ju lak, vish ju lak. Hajde, hajde, hajde. Kruhu me shumë luftu, ta shtë të lashe. Jo, në shumë, ishme suba me rastu. Ishme stani. Përpara. Dobra, dobra. Sve da i vole. Qa po, që është mi thonë be që me makalo në anë masin, letër njëftime, se... Po, jam me dure me kom qysh për një maqinë. Mister, my mother. Is my mother, too late. I më letën e kartu, i një maqinë, e ka lo, vëshke, vëshke, në gjepë pa dola, vëshke, vëshke, vëshke. Letën njoftin t'i opra lo maqinu, jel da? Që më thot? Së të marvesh. Jo, this is the sheet. Is a girl, she's is big, he is monkey like the knife. A shta që meni ovo, jeli? Qa po thot brëshalc? Shta që meni ovo? Ovo, shta e? Ajo, dy! O, po na thirë! Maje vetën arë. Djem, do të rikë. Do vizhenja. Jel vi, idete negde? Qa po thotë të të nëjmë? Una, po thotë ajtë se unë e ty dvi
të dvim ma vonë, a, e ki bërës nesën të këti. Jo, më qëfar se kom në regjistar kërkun këtë njëri. Na shfar në s'posht mirë, që atja qesim vlo një kafe t'ja apim një 5 euro letit. Qëtja një kafe? Jo, kafe, 5 euro, pja që të shëgjallë të parë, mja dhëmë padel. A të vesë për kafe, të vesë. Mister, kafe, drinking, very good kafe. Mi napravio ovaj glavonja jednu kafu, srednju, ono, i kiselu vodu. Mora veš se kiselu me Pavlo, Filip. Ne, me ne, kisela uj tharp. Që ti kafe, të rrëmë? Që ti kafe? Qështë më dhe kështë që ka pas me ordë? Ue, për penzia. Pas po ti, vete. Mister, da si Božo koji za penziju preko vranje? Ja sam Boža. Penziju? Pa za penziju, pa. Če se mi znamo? Ča pa thot bre, o najem, ča pa thot. Ča mu keni teh mu, ča pa thot, se di ča pa thot? Pa ča pa thot. Kažite vi meni koji ovde gazda. O, e mora veš. Ča pa thot? E, pa thot ku šo gazda këtu. Kusha gazdën për lypë, unë e jom se pi ulqinit që dhe shim, gazda i më për gazdo. Mister, gazda, dhe gërë, vë, lisën karta, gazda. Ne, kreci ti meni gde onaj stari, onaj... Zotrinaim, qa pa thot? Qta shqipel zën Zotrinaimi, qa pa thot? Saksisht jom të e morë vërë, qa pa thot? E ti isha unë e qi fleti këtët? E, flasu në gjuhën shumë mirë, pa thot dhe cklie ka me një herë mija boqët. Po, mërë, mërë, si, arbajten! Hajde, hajde! Veç vete sopi të në përhi sopër. Hajde, odmo, hajde, brže. Hajde, Naim, hajde. Qështë? Ja, Naim, të tha të pije të në shlirë. Qështë? Të ditur e për këto. E, qëke, shta e to, bre, shta radit to? Kleka. Ma, nisu to kleka, ovde dole. Dole ovako te. A, original. Zorit, falc. Hajde, dođe ovde. Hajde, kleka. Lekni dole to. E, sad će ti pokažiti. A, čizmija barbora, čizmija barbora. Evo jednu sliku za Facebook, evo, kreni glavu ovde! Čekaj, smije se, tako. Za Facebook. Bož, ajme munja, per Facebook. Ajde onda i ti tamo. I ti kleki. Ča po hlata doš? Šanc, on je pa sad bi bož špej. Ajde brzo. Evo, tebe neve šancat. Ajde, se zbojte. Ajde, klekni ti. Ajde, klekni. Ajde, sada Facebook s ove strane. Facebook, da. Tako. Ajde. Nuk moj. Više. Nuk moj. Kako ne možeš? Nuk moj, ma. Ko kaže nuk moj? Moj, ajde. Ajde, bre. Ajde, klekni više. Bos, pomoj, bre. Klekni više. Ajde. Aj, klekni. Čao, bo, bre. Čao, bo. Čao, bo, titi. A thash, pošme po šupak. Ajde, tranua! O, bab, mos falj se valojt shtin sprint, 100 metra. Ka tur qitash? Kusho këtë dion? O, bab, ti, a gjavni, falj bre me atë gjuhën thonet këtë në hershit me rrëvesh me qëmpiri. Kusho jeti për dion? Molim! O, dëvërdan? O, si ti bre, si ti baba e Abdija. A, Avni, jo Abdi, ko si ti? Ja sam Boža, Božidar. Boža! Da! Pa gde si, Božo, kuća sada? O, bab! A munaš, bab, mi thombe let na len, që om se valoj diqe? Pa, se shpirë të kandër të arzën! Qërë, bre, bako! Qërë? Kjo është Boža! Boža i fejtë! Boža i fejtë! O! Shta e, bab! Vetë që i kërë shfalë, mëllëtjetë si të cicë, kalëzë se e kisha shpirë! Božo, hajda se demo tamë! Hajde! Hajde! O që do të nosim? Hajde! Avnija. E, Božo, pa kako si bre, kako je Milorad, kako dobro. Majka, deca. Ma dobro, hvala svi Varki, kako ste vi? Dobro. Ljudje, samo nemoj da mi kažeš da se nešto desilo Ljamiju. E, čuj, nemam mnogo vremena, pređi na stvar, šta ti hoćeš? Penziju bre, Božo, penziju. Penziju? E, pa za to treba da priznaš državu Srbiju. Čiš? Kako?
da bi dobio penziju priznaj državu Srbiju, to ti je parola ono. Aha, Božo, jel mogu da se konsultujem sa mojim sugrađanima najprije? Može, ali nemoj sad, ali na kratko, nemoj sad referendum i te stvari, samo na kratko. Jo. Važi, hajde, hajde. Nipi. Šta ne, kažem, unuk od unuka, bra! Babić, kao što puna? Čao. Pa, čuje djeve, pensioni po bod, po meni košta. A ne te, avde, gusti ofer će, ta žvira, meni je reaj, more poret. Ali, hajde, suj. Mljot, bih to, kakaj gošt, gošt, gošt. Meni košt. Po kërkon, me pranu unë i Srbin, edhe me qenë shtetas i Srbis. Kurja. O, vjode, o, pekimo! Se umori, o, pekime! Jo. Ej, ajde, stari, više ne mogu da čekam ja. Ajde! Kužu kje, bre? Božo, Bekim! Čka? Pa, Božo, Bekim, ko va počat pension temin, do te pagu tatimin, o, Bekim, po mi će do kushte, po thot me pranu u Srbiji si shtet. Kush, bre? Po, un, na! Na, kurja! Han, kam që të jashtë? Oho, Bekim, valoj, nuk u dzoj se i shtirish. Nema penzije ko ne priznaje Srbije! Ej, hajde, mrsh napolje! Nemoj, Bekime! Mrsh! Bekime, nemoj, nemoj! Ej! Uzmi tvoj tašnu i mrsh! Doviđenja, Bekime! O, Bekim, po porët, o, Bekim, pensioni... Kurjo, trus sa ty! Unë t'ja porët, s'ko me bashkë punu me to. Meri porët, shko pagu i tatimin, ismo. E t'pu thavlija, o, Bekim! Pici kafe!